Mundja kuqezi është rritur në një nivel të jashtëzakonshëm. Një nga sportet më të vjetra në vendin ton, jo vetëm që ka rigjetur lavdin, por po jep Shqipërisë dhe medaljen arjen ndërkombëtare. Viti 2024 nisi në mënyrën më të mirë. Pas Dudaev që u shpall kampion Europe në stilin e lirë pesha 65 kg dhe Abakarov si nën kampion Europe pesha 61 kg, teksa më parë ka siguruar dhe titullin botëror, pritshmërit në këtë sport janë të mëdha dhe për mundësit shqiptar. Deri më tani vetëm Abakarov ka siguruar pjesëmarrjen në lojrat olimpike dhe synim betet zona e medaljeve. Por përveç mundësave kampion kuqezi, edhe sportistët shqiptar do të provojnë veten në Azerbajxhan, për të kualifikuar në Paris 2024. Besim plot dhe optimist për rezultat pozitiv, ata mendojnë se do t'ja dalin. Jemi këtu me një nga sportistët më të dalluar të mundjes, a i është Paris Karepi, I cili dy herë është pallur kampion Ballkani, një herë kampion në lojrat mesdhetare, dhe premton pse jo, një ndeshje shumë të fortë edhe për të kualifikuar në olimpiadë apo jo në lojrat olimpike. Paris ke 13 vite që merresh me mundje. Çfarë të bëri që mos heqësh dorë kurrë nga ky sport? Unë gjithmonë që I vogël kam qenë shumë I fortë fizikisht, edhe kam vazhduar duke bërë mundje që I vogël. Nga atëherë kam dalë kampion, s'kam asnjë humbje në Shqipëri, jam gjithmonë kampion, jam dyherë kampion Ballkani, dyherë I pesë Europës, kampion me Zeu edhe do të arrij majat e këtij sporti. Edhe jam formën time më të mirë, e premtoj që në Olimpiadën Paris do kualifikohem. Tani që zhvillohet me datë 5 prill. Ky është synimi edhe I radhës objektivat. Patjetër. Përgatitjet si po shkojnë? Përgatitjet po shkojnë shumë mirë, po përgatitem dy herë në ditë, duke bërë sërije të forta. Edhe çdo gjë po shkon sa më mirë, tani presim rezultatet, garet besoj që do japim të mirën time. Prej vetë 13 vitesh e tham edhe më parë që je pjesë e sportit të mundjes. A ka ndryshuar niveli nga viti në vit apo qoftë edhe mbështetja që ky sport ka? Po sporti mirë po duket, po rivaliteti ka rënë pak në kampionat shqiptar, po besoj që do ngrihet me kalimin e kohës. Edhe Unë besoj do jam më të mirën, jam duke servitur, shpresoj më të mirën. Jemi me Kevin Kupi, kampionin në lojrat luftarake, në botëror, që është zhvilluar në Arabin Saudite, një kampion absolut edhe kombëtar, dhe që premton pse jo për të zënë një vend në Olimpiadën e këtij viti. Pritshmërit janë, ambicjet janë, kam dëshirë që të marr pjesë në këto lojrat olimpike, janë kualifikuesit në Azerbajxhan edhe në Turqi, është Europian Azerbajxhan dhe botërore në Turqi, do bëjmë maksimumin që të marrim sa më shumë pikë olimpike dhe të kualifikohemi në olimpiadë. Si duket forma fizike? Përgatitemi shumë mirë. Stërvitemi çdo ditë. Jemi një grup shumë I mirë që po stërvitemi çdo ditë dhe shpresoj që të arrijm. 10 vite që merrem me mundje, ky është viti 11. A ka pasur në një moment të vështirë që ke menduar në base edhe ta lësh sportin? Ta lej unë jo, po njëherë kam pësuar një dëmtim të supi edhe më patë më thonë që ka mundësi që mos të bësh më për sport, po falë zotit jam rikuperuar. Një tjetër mundës I cili premton për të kualifikuar në lojrat olimpike është dhe Bajram Sina. Sina në fakt nuk është një emër I panjohur në mundje, pasi dy vite më parë ishte kampion Europe dhe këtë sezon objektivat I ka të qarta për të marrë një bilet për në Paris në lojrat olimpike, apo jo? Po, është një ëndër shumë e madhe dhe shpresojmë të realizohet, jemi duke punuar fort, duke bërë stërvitje, të arrijmë kualifikimin dhe ishte diçka shumë mirë. Si po shkojnë përgatitjet? Si duket forma fizike? Është ajo më e mirë a mundshme? Forma është deri tani kanë arritur formën më të mirë. Shpresojmë akoma edhe për më mirë. Jemi domethënë përgatitje në fazë përgatitore. Po do shohim. Pritshmëritësia, ambicie. Pra, ke besim se mund të dalësh mund? Ambicjet janë të mëdha dhe pse jo mos të rëmbejmë medalje, që të marrim pjesë në lojët olimpike është ëndër e çdo sportisti, kështu që duke bërë stërvitje, besoj që do t'ja arrijmë. Meri të veçanë në të gjitha sukseset e mundjes viteve të fundit ka pasur padyshim edhe presidenti I Federatës së Mundjes, Said Prizreni. Një pasion që me kalimin e viteve bëhet akoma dhe më I madh dhe që sjell frytet e saj, apo jo? Spajt falenderoj, sigurisht
ajo që ka thënë, domthonë, është një lloj vlerësimi që ne të sportit jetojmë për të tilla, por që arritjet e federatës nuk janë vetëm Saidit, sigurisht kanë pas fatin të jem krye federatës. Si një ish sportist, ish trajner, ish sekretar dhe aktualisht president, mendoj që vitin e fundit të federata ka pas një arritje të rezultateve të larta, medalet më të mira të mundshme. Dhe mendoj që puna jonë nuk ndalon këtu. Përveç kësaj ne kemi investuar në brezat e në ambientet e palestrave, janë rinovuar disa palestrave. Por ajo çka na jep shpresë, na gëzon dhe na jep ato kënaqësinë të përjetuarit janë medalet e fundit të djemve tanë që na kanë bërë njemi shumë krenar, sinqerisht. Një nga problemet kryesore është t'i afrojmë djemve tanë, t'i mundësojmë djemve tanë, t'i tregojmë djemve tanë që në këto palestra dalin kampion, mos harrojmë sepse dy djemve tanë medalistë janë bërë kampion në Shqipëri. Janë bërë kampion duke u stërvitur këtu dhe në faza përgatitore. Dhe brezi i ri, synimi i federatës, qëllimi i federatës është të shtrihet sa më shumë në rrethe dhe në qytete të tjera. Mundja ka një specifik ndryshe ku kërkon ambiente që ka një sipërfaqe goxha të madhe në temi dhe kjo ndoshta e privon për ta zgjeruar. Por sigurisht ne vitin e fundit kemi investuar tek kjo pjesë. Dhe ky aktivitet është shumë i rëndësishëm sepse tregon nxjerr sportistët më të mirë të këtij aktiviteti dhe ne synojmë që kampionët e cilësisë t'i dërgojmë në kualifikuesin e radhës që është një nga evenimentet më të rëndësishme siç është ajo e Bakus në Azerbajxhan në muajin prill, ku është dhe kjo është eventi i radhës më i rëndësishëm le të themi, duke qenë se ky vit është edhe vit olimpik. Dhe synimi federatës dhe synimi dhe ëndra e çdo sportisti është norma dhe pjesëmarrje në olimpiadë. Gjë që ne tashmë e kemi arritë me zelimin, ne presim të shkojmë me 6 sportistë të tjerë të marrin pjesë në këto kualifikuese dhe sinqerisht nuk pres vetëm nga Islami, po pres nga Parisi, pres nga Albina, pres nga Kupi, Sina apo dhe djemë tjerë që do marrin pjesë. Që këto mundës shqiptarë që premtojnë pse jo mund të kualifikohen në absolutisht është duhet besojnë. Ne jemi këtu për t'i bërë ata të besojnë. Po ata duhet ta shpresojnë, duhet ta duan rezultatin, sepse është e pamundur të mos të arrish rezultatin se ti nuk e beson atë. Dhe djemë tanë mund të them që prendimet më janë tek Parisi, Kevin Kupi dhe Bajram Sina, mos harrojm që Sina është dhe medalist European në juni 23 para 2 viteve. Niveli në mundje po rritet çdo ditë. Kjo u pa dhe në eventin e fundit në Kupën e Shqipërisë, ku rivaliteti ishte i madh. Tirana dhe Teuta me sportistët e tyre dalluan në tapet, ku çdo ndeshje shoqëroi dhe me brohoritje nga tifozëria e pranishme. Fituesi i Kupës në peshën 86 kg në një ndeshje shumë të rivalizuar ishte Marius Malko. I gjithë në fakt palestra Farihoti ishte e ndezur në ndeshjen tuaj, por në fund arrite që të bësh për vete. Ishte shumë e fortë. Edhe i Tiranës që ishte goxhakun kundërshtar shumë i fortë. Edhe shkoi në ndeshje fort shumë, se dia që i kishte kundërshtarin në fort, edhe u përgatita për këtë ndeshje. Me meritën e servitjes Sinan Trimit, trajneri Sinan Trimit, edhe jam kampion i Kupës. Arriti që Teuta të shpallej fitues e Kupës. Si fitues e Kupës, shpresoj ndali kampion. Kam dalë gati 6-17 herë kampion Shqipërie. Mm-hmm. Si nisi pasion? Po, kisha pasion që i vogël. Ku më është më të tulloz. Edhe pastaj vazhdova sportin. Sa më shtetësisht e familja? Ato si fillim normal si gjithë minë e vetë, jo do vritesh, jo kështë, po unë prave kisha minë e vetëm dhe sportit. Ka u bone që 12 vjetë, dhe kam gati 20 vjetë atë dhe këpam. Qëfar vështërësish ke hasur në gjatë të tëre 20 viteve? Shumë vështërësish, se mundja është shumë sport luftarak, që e përbërët në dy këndështarë. Edhe nuk dije se, sidomos kërë ke i këndështarë të fort, nuk dije se si del nesha, se është shumë e fort. Po, deri tani, po arritet avash avash me presidentin Seli për Izraelin, edhe po arritet avash avash, po ngret niveli mundjes. Trajnerët kanë një rol
rol shumë decisiv në performancën e sportistëve në tapet. Unë jam këtu me Sinan Trimin, trajnerin e skuadrës së Teutës për 9 vite, që në çdo vit rivalizon skuadrën e Tiranës dhe bën një kampionat fantastik me shumë rivalitet, me shumë emocione. Është drejt. Ekipi i Teutës gjithmonë ka qenë ekip pretendent. Dhe ishtë parët, para me, dhe më thënë kanë qenë shumë ekip kompakt dhe ekip me tradita. Teuta ka një ekip mundje që i ka thonë shumë kupa, shumë kampionate dhe shumë kampiona Shqipëris dhe ekipit qytetit Durrësit. Keni prej shumë vitesh trajnuar talent të rinj, a ka ndryshuar niveli i mundësave në Shqipëri nga viti në vit që klasëm? Niveli i mundësave nuk është një nivel ashtu si që kanë qenë dikur, po ka rënje, ka lëngritje. Dhe më në ekipit e Udës, dhe në vitin 2022, ka qenë nga 2016 që ka marrë 5 minutë, dhe 2022 ka qenë ekip kampion absolut, ku për kampionatë këtë rritë. Nga nën kampion dhe kampion që ishëm dy sportistë që qenë, a mundet që një të armet kemi edhe kampion shqiptarë? Du t'i falenderoj të dy sportistët tanë që erdhe një medalje, për mu janë të dy kampiona botë dhe Europën, janë një nivel dhe cilësor tjetër ato. Dhe në gjumët atyre du të shojmë pak të një pjesë të sportistave që të arrinë dedi ku nivellin atyre. Po, du të me bo stërviti, gjdo gjo vjen me stërviti, nuk vjen lafet jenë të tepër ta. Mundja premton për të ardhmen, dhe pse jo shanset janë për t'i siguruar Shqipëris medaljen e parë olimpike.